Bankers Petroleum njofton se ka rënë dakord me institucionet shtetërore për një audit ndërkombëtar në konfliktin me tatim taksat, nëpërmjet një njoftimi për shtyp. Kompania bën të ditur se ka firmosur termat e referencës me Agjencinë Shqiptare të Burimeve Natyrore dhe Ministrin e Energjisë për të angazhuar një auditor ndërkombëtar si palë të tretë për të asistuar në zgjidhjen e çështjes së auditimit të pakonkluduar të kostove të rikuperueshme. Firma e auditit do të zgjidhet në mesin e muajit tetor dhe gjithë procesi pritet të finalizohet në fund të tre mujorit të katërt. Në paralel me këtë proces, gjykatat kanë shtyrë vlerësimin e mëparshëm mbi tatim fitimin deri në zgjidhjen e procesit të auditimit mbi kostot e rikuperueshme. Pritet që konkluzionet e palës së tretë të auditit të sjellë një reduktim të vlerësimit të mëparshëm mbi detyrimet për taksat. Ndërkaq, kompania kanadeze ka njoftuar edhe për aktivitetin e saj në Shqipëri gjatë tre mujorit të tretë të këtij viti. Investitori bën të ditur se për këtë periudhë, prodhimi mesatar nga fushat e naftës së Patos Marinzës dhe Kuçovës arriti në 19.598 fuqi nafte në ditë, me rënje prej 2% në krahasim me mesatarën e tre mujorit të dytë. Për sa u takon shitjeve, Bankers Petroleum njofton se gjatë tre mujorit të tretë ato u rritën me 0.4% kundrejt tre mujorit të mëparshëm.